Tani, zonja Zotrin, duhet të dëgjojmë Ami Kozelin. Drejtori i ri dhe i pa arrestuar i ARSH-s. Ende. Ti e di që të gjithë tjerët janë arrestuar? Po. Sonila Qato, Afrim Qëndro, Ergjys Vjerdo. Kush tjetër ka qenë? Berberi. Gjithë me radhë ka kaluar pak nga zona e prangave, kam pasur pak më ftohtë se ne në këto momente që na frym ky kondicionerit e -4, faleminderit kushdo që ka ndezur këtë kondicioner të sa ishte -4, -14, nuk e dalloj që këtu, po shoh minusin përpara. Faleminderit. Nëse na shihni që bëhemi blu, nuk është nga emocionet, është kondicioneri, por për të rikthyer te Ami Kozeli, i cili ka gjetur një justifikim të ri për bllokimin e akseve rrugore, e kishte bërë të madhe këtë herë. Çfarë kishte thënë? Jo, nuk e them dot, me thënë drejtën, se nuk i dalloj dot arsyet logjike të kombinimit të faktorëve gjeo, po, me natyror, ndjekim gjashtën. Gjatë këtyre 2 ditëve kam pasur raportuar në media apo në rrjetet sociale që lidhin fenomenin e ndodhur me punimet ose le të themi marrjen e inerteve në lumë. Do doja shumë ta përgënjështroja, sepse në këndvështrimin tim është një lloj dezinformimi. Kjo për shkak sepse unë sot kam qenë në komunikim me IKMT-n, i cili ka sjellë dhe drejtorinë vendore të Elbasanit për të bërë një kontroll të gjithë dokumentacionit të kompanisë kontraktore dhe mu konfirmua që koordinatat e dhëna në leje janë të sakta, pra aty ku merren inertët janë të sakta për këtë segment që ne po flasim, ashtu sikundër edhe leja shfrytëzimit të ka gjithë dokumentacionin e rregullt. Ndërkohë prokuroria sot ka nisur një hetim që do të verifikojë gjitha këto, qoftë edhe dhënien e lejes pikërisht për këtë segment, por edhe sasinë inertëve që janë marrë në këtë. Nuk isha në dieni të këtij fakti. Prokuroria absolutisht të vazhdoi hetimin e saj. Për ne si institucion është e rëndësishme që janë të pajisura me lejet përkatëse të gjitha punimet që zhvillohen në këtë segment. Dhe do doja të thoja që këtu gjithsesi në ky segment ose më saktë gjithë korridori 8 parashikon edhe mbrojtje lumore. Pra nuk jam në gjendje të jap një përgjigje lidhur me hetimin e prokurorisë, pasi nuk kam dieni, por për ne si institucion është shumë e rëndësishme që kontraktori është i pajisur me gjitha lejet për punimet që po zhvillon. More vesh gjë me Greta. Që njëri ishte me leje. Pa. Kanë leje lindje dhe leje gryrje. Problemi është mon ami, mes ami, Ami Kozeli, ora e morëm vesh. Rruga. Lirin. Këtë nuk po e marrim vesh. Me që ky s'ka faj, mali ka pi ujë. Po, shkëmbin. Deti ka pi raki, shkëmbini është si shkëmbinj. Rruga, miku im, pse u bllokua? Pse ka njerëzit 2 ditë fshatarët e zonës kanë parë picir, turistët, qytetarët, mjetet janë bllokuar, por nëse dëgjoj e gjithë Shqipëria dhe të gjitha rrugët e mbikëqyrura nga Balluku ose të Ramës përgjithsisht janë të gjitha identik si kryqëzimi ke sheshi Shqiponja. Do t'i kesh drejt. Do të futesh djathës. Do t'i kesh djathës. Do të vazhdosh drejt. Dhe pastaj është një krah majtas që nuk shkon njëri kurrë. Për të shkuar në Korçë, duhet t'i biesh nga Maqedonia. Do të thënë, për të shkuar në Korçë, do të shkosh në Peshkopier, në Tirana, dalësh në Dibër të Madhe, ndoshta edhe nga Selaniku mund t'i biesh, varet ku do të kthesh. Nëse do të kthesh në Pogradec, vazhdon nga Maqedonia. Nëse do të shkosh Korçë, i bie nga Selaniku. Është më shkurt. Nëse do të shkosh në Tropoj, do i biesh nga Prizren Gjakov, pastaj Tropoj. Është çik kështu. Po mësohesh. Sfiduese, po interesante. Është piktoreske mbi të gjitha. Piktoreske mbi të gjitha. Megjithatë, për të rikthyer pak tek mesazhet tuaja, miq të dashur,